sa bukur kur i kthemi kështu me energji të mirë në program se kemi të ftuar disa miq. Kemi të ftuara dy vajza që ne i duam shumë, që i shikoni çdo ditë në ekranin e Radio Televizionit Shqiptar. Edhe mund të themi me plot gojë që programet e tyre kanë arritur një sukses shumë të madh në Radio Televizionin Shqiptar, duke numruar klikime të pafundme në YouTube dhe shikueshmëri në nivele të larta të Radio Televizionit Shqiptar, kështu që kënaqësi t'ju kemi kolege. Elona dhe Gjona, mirëmëngjes Armali, kënaqësi dhe për ne të jemi këtu me juve sot dhe shumë faleminderit për gjithë fjalët e ëmbla dhe prezantimin e bukur që na bëre, por krak ne shkoni edhe ju, kështu që është merit të diskutueshme edhe ju. Kjo nuk ka të diskutuar. Sezon të Radio Televizionit Shqiptar e keni çuar në avangard. Unë do nisja kështu pak jetë shqiptare në stacionin Roz, do thoja, po nuk më la bona. S'më la bona t'ju ftoja kështu. Ju ftoj në mënyrën e vet. Le të them ndonjëherë krishet se nuk është ide e keqe. Jemi mix sot. Pak jetë shqiptare, stacioni Roz, mëngjesi shqiptar. Dhe na keni përzgjedhur kështu si domethënë si qershi ambientor, keni të fundit. Ne kemi shumë jashtëzakonisht shumë kimi me Krisën. Krisa është një nga mikeshat e emisionit ton, vjen shpesh për të na treguar çështë teme në program. E kam parë që vjen shumë shpesh Krisa andej nga jetë shqiptare. Po Krisa, e kemi vendosur. Edhe ne atë. Po një herë u ftesë, më ftonin do vi më shumë qejf të mëngjes. Na se thuaj të gjithë. Mëngjes për showbizin. A je sigurt se do zgjohesh në orën 6 të mëngjesit që të vish këtu? Nëse Ermali do ma sjellë kafe në mëngjes, po. A, më falë se është me reklamë. Okej, duke diskutuar sigurisht për ekranin edhe për gjithë temat e diskutimit që janë të rëndësishme dhe se cilës tem diskutimi do t'i kushtosh rëndësit e veçantë nga ana e leximit, formimit në njërë ekran, në ekran tjetër, shumë i nevojshëm është edhe paraqitja, veshja dhe kostumi që do të mbajmë nëse klasim për politikën, nuk mund të dalim do të shumë si që kam dalim sot, por do të shkojmë për shtatës. Si e fiks për një mirëmëngjes? Unë jam fiks, po flasë, po thoja për politikën, se për mirëmëngjesin besoj jemi mirë. Po lëre politikën sot. Ta lëm tek ju. Lëre, kemi stacionin në rozë dhe jetë qëtë. Në fund javë, qëfar pëlqejet më së tepërmi në ekran, në këndvështrimin personal, diçka që ka të bëjë më së tepërmi me një qasje të thjesht tek publiku, kështu natyrshëm, apo në njerë duhet ajo ekstravagandja? Nuk di ta them, sepse duhet bësh një sondazh të mirë fillt, por ne ecim me trendet, le të themi, të rrjeteve sociale. Sigurisht që të guxosh me veshje, të shkosh pak te ekstravaganca, tresh më një herë vëmendje. Dhe nuk e di nëse publiku i sotëm preferon atë imazhin e të thjeshtit që e identifikon me veten apo do diçka më guximtare. Por për shkak të formateve që ne mbajmë, sigurisht jemi të detyruar të mbajmë edhe atë kostumin që i ri emisionit. Për shembull, unë në përditshmëri nuk jam ashtu si vinë jetë shqiptare. Kostumet nuk bëjnë pjesë të garderobës time, unë nuk kam asnjë kostum të vetëm në dollap, por në jetë shqiptare jam e detyruar të vishem çdo ditë me kostum sepse formati e përmban që të jemi serioz, edhe vëmendja të jetë tek fokusi i temave të ditës, ne trajtojmë tematika të ndryshme që kanë të bëjnë me aktualitetin e ditës, tema të rënda, ngjarje që çdo ditë i kalojmë në jetën tonë dhe nuk mund të jetë kurse si fokus i vëmendja. Madje shpeshherë me Mirandën gjithmonë sigurohemi që edhe ai kapërcimi i kopës së parë të xhaketës më poshtë, të sigurohemi që ta mbyllim që vëmendja mos jetë tek dekolteja, po gjithmonë tek fokus. Krisa, a përgjikohen vajzat për jo vetëm edhe prezantuesit, gazetarët, moderatorët në ekranit për veshjet? Ka përgjikime? Varet, shpeshherë unë pak duke qenë se lexojmë dhe komentet. Tashmë dim që shpesh komentet janë pak sa negative kur vjen puna tek çështja dhe tek veshja, tek paraqitja, duke qenë se jo shumë për shtatën. Siç e tha dhe Elona, neve i shkojmë shumë trendeve të fundit, por ndonjëherë ndodh që bëjmë dhe gabime, në kuptimin që disa veshje nuk i përshtaten programit ose formatit që ti drejton. Në bazë për këtë arsye mund të vi edhe mund vinë komente negative, por jemi pak edhe një popull që duhet të themi edhe shumë këtë zhveshjen e tepërt nuk e pëlqejmë, duhet të themi, dhe mendoj se kjo është ajo që rëndon më shumë tek ekstravaganca mbase e tepërt dhe pak e zhveshur, mund të themi. Këtu, por së fundmi duke qenë se i ndjekim trendet, më pëlqen që vajzat tashmë e mbajnë më shumë veten, kujdesen për lukun e tyre, ama diçka që unë vlej të theksoj është që kanë filluar shumë të pëlqejnë thjeshtësinë. Qoftë tek make-upi, nuk rëndohen shumë, qoftë tek flokët, tek veshjet, pra dhe nëse është në një program i madh, mund të themi një, le të themi nga këto festivalet, ose nuk e di çfarë mund të organizohet tjetër, që shohim, nuk janë më siç kanë qenë më para, pra nuk i kanë ato fustanet me shumë gura,
ato flokët e fryra shumë, diçka të thjesht, naturale që dhe është e pastër dhe e bukur dhe për syrin e publikut. Nëse i referohesh diçka e të thjesht dhe naturale, do ta gjeje veten tënde? Besoj se po, po. Në ekran apo në përditshmëri? Të them të drejtën se kur po dëgjoj edhe Elonën, në fakt më kujtoa fikse vetja ime. Unë nuk jam e njëjtë siç dal te stacioni Roz. Nëse te stacionin Roz unë mund të vishe më shumë e ngjyra ose edhe tani mund të jem me ngjyra të ndezura. Më fal vetëm pak. Jemi te stacioni Roz, dorë në xhep. Se çai ka bërë kjo Sara ti Ledrit? Edhe tak ai këtë përgjigje bërëse me këtë lëvizje të lehtë që kaq të bukur, opa na e mori audiencën Krisa. Shumë e lezet. Tani, kjo pas është çështje tjetër, nuk është të veshjet. Kjo është mënyra se si unë e prezantoj. Jo të veshja, thash me këtë lëvizjen delikate dhe të bukur kështu, dhe pas të gjithë përmbajtja rrjedh pas, po. Ti na merr audiencën. Ashtu, a? Rikthehemi te logjika. Na jep një konkurrencë të shëndetshme për audiencën. Jo, konkurenca midis nesh gjithmonë është shëndetshme, këtë e dim në rrotëshë. Por, siç e thash, nëse unë në stacionin Roz vishe me ngjyrë në përditshmëri, anoj më shumë tek ngjyra e zezë. Është ngjyra ime e preferuar, por duke qenë se ekrani do ngjyra më të qëndërta për mua, më të bukura, më të të afrueshme edhe për publikun dhe për syrin. Nuk jemi të. Meqenëse se jemi te Krisa, le ta pyej si me Lon Krisën, është eksperjenca juaj e parë në televizion këtë sezon në RTSH. A si ka qenë përballja e komenteve në rrjetet sociale ose komente që të bënin ata njerëz që rrinin afër por dhe larg? Se ne u bëm ca vite dhe jemi mësuar, po për ty Kris si ka qenë? A kam përjetuar paksa, jo dhe ai shumë, për ju dhe kërë përtove më shumë ishte festivali, për shkak të një veshje që u bë pak goxha virale, duke që nësishtë një tendencë që ende nuk është siel në Shqipëri, është një tendencë që më shumë ka bërë nami njash, për ngjyra metalizato që këtu krasohet me aluminin, dhe aty e jam prekur në fakt, duke që nëse dheri diku ndikojnë, më ndonë se realisht po bëjmë mirë, ose a është e gabuar kjo që veshëm, në basë ata kanë të drejtë, por pas të duke e parë, duke analizuar më thellë, them që jo, më të nuk jam vetëm unë, ka dhe të tjerë që e pëlqenjë këtë gjë, këtë veshje, sepse kam pasur, kam hasur dhe gjithashtu dhe komente të mira, por fatkeqësisht rëndojnë më shumë negativet në fillim, por tashmë nuk... Një video që u bë virale. Po, unë do pyesja veten, a ka njëri që nuk e do Krisën, edhe të kesh guxim domethënë të shash Krisën, nuk e di domethënë. Jo, aq e bukur ka qenë atë natë me atë veshje Krisa. Shkëlqente, të shkonte as shumë edhe solli një trend që e po ndaj more ka shumë vëmendje Krisa. Po ishte si një skulpturë, si një skulpturë, një kurë për e bukur. Jeni shumë të mirë, ja, realisht. Mora unë komente të shumë mesnish, jo me kolegësh po. Si moj Krisa nuk të kemi thënë se bishaka. Harove bishaka. Komunikimin dhe motivimin që harove ti që ne të shkruanim 3 herë në ditë për të çështën. Harove që ne të vinim aty dhe thonim Krisa, Krisa. Bashë, ka qenë fun ju thoja, ju me të dyve si ka mundësi që jeni kaq energjik edhe në darkë. Nëse festivali ishte në orën 9 të darkës në 10, ju çojni që në 4 të mëngjesit. 4, po. Mos na i hatën një orë. Të gjithë pyesin veten se ku e gjen energjinë normale dhe bona që zgjohen çdo ditë, është një. Na i thoni se ai di se ka emrin. Ai di se ka emrin. Si e ka emrin? E ka emrin drejtoresha programacioneve, ora e cila ju kanë ndjekur besoj në këto momente që na motivon dhe gjithë kohës, por dhe na kritikon dhe gjithë kohës, edhe kjo është motivim, që na shkund her pasere, sepse edhe mund të flemë në një moment. Është e jashtëzakonshme, është një rastin të falenderoj dhe të përshëndes, gjë që se bëj kur në programin e jetë shqiptare, kuptohet edhe për shkak të formatit që ne kemi, por është një nga mbështetëset dhe motivuset më të mëdhaja që ne kemi dhe kemi fatin ta kemi. Absolutisht. Gjithashtu dhe unë dua ta falenderoj Borën për gjithë mundësinë, pak të mua personalisht duke qenë se është dalja ime e parë në ekran në këtë sezon në Radio Televizionin Shqiptar. Bora, të falenderoj shumë për gjithë mundësinë që më ke dhënë, por jo vetëm Borën. Kemi edhe drejtorin e përgjithshëm, zotin Albert. Absolutisht. Absolutisht. Mirë, se po flasim për veshje, ke për të bërë falënderime se të lam ty. Nesër, nesër, nesër. Jo, thjesht. Se duket kështu sikur e kemi bërë me fjalë. Eksakt, po. Thjesht jam dakord me kolegen. Kaq. Çfarë të shtojmë? Okej.
Kemi më për te, më për të. Po, po, do flasim. Ka që me nëzitime keni jo? Jo, nuk e di. Ne kemi marshtuar, ne do ju mbajmë në fund, ne vetëm mund të mbajmë. Ne do ju mbajmë juve. E di pse, sepse kemi llogaritur që të fusim minutazhin e programit tuaj, edhe tuaj, dhe të qëndrojmë bashkë me mirëmëngjesin Shqipëri. Bëjmë një maraton të jashtëzakonshme, do ishte ide shumë e bukur. Do t'ja kërkojmë Borës këtë gjë. Na shkrinj një ditë gjithë. Për të patur një sukses, po e them kështu, në paraqitje dhe në prezencë në ekran, sigurisht Elbësore është edhe mbajtja, nuk e vend diskutim dhe ajo është e para, por qëndrojmë tek veshja për cilën kemi edhe temën. Është shumë e rëndësishme që të kesh edhe një kombinim me partnerin, me kolegun. Edhe me këtë rast edhe shfrytëzojmë rastin për të përshëndetur Andrin, sepse për mua është shumë i veçantë. Unë gjithmonë them shakaj që ti je gjysma ime po aq e mirë sa unë, po në të vërtetë ai është gjysma ime më e mirë profesionale. Andri, ti di shumë të dua. Është shumë e rëndësishme kombinimi dhe e di çfarë ndodh. Andri dhe unë për një periudhë kohë kemi pasur një kostumografe të përbashkët, e cila kujdeset që ne të ishim të kombinuar. Në këtë moment ne kemi dy kostumografë të ndryshëm që kujdesen. Dhe shpeshherë ata janë të koordinuar me njëri-tjetrin dhe ndonjëherë ndodh që askush nuk e di se çfarë do vesh për moderatori tjetër dhe ndodh që gjithmonë ne jemi në një sintoni perfekte ngjyrash, edhe themun është energjia, rezonojmë njësoj, kështu që po është shumë e rëndësishme sepse ne s'mund të shkoj në stonatura ngjyrash. Sigurisht. Edhe pa diskutim që pamja dhe ne e dim që ekrani gjysmën e suksesit e ka tek ana vizive, pra ti duhet të tërheqësh mendje me paraqitjen, me mënyrën se si vishesh, duhet të jesh shumë i kujdesshëm në emisionet si e shqiptarë nuk duhet të përtasësh, por të shkosh kështu me një, le të themi, ekuilibër. E kundërta. Unë kështu hallesh nuk kap. Eksakt. E kundërta besoj të ekuilibër, nga që përshtatesh ndoshta me të gjitha temat. Po dhe përshtatem me të gjitha temat dhe programi është Rose Showbiz, por për faktin që nuk kam asnjë partner në krah dhe për këtë arsye vetëm ajo gjë që mua më shqetëson është nëse nuk më bën ndonjë veshje, nëse nuk më rrin mirë ose nuk më përshtatet. Se e dim që përveç veshjes ne kemi edhe një problem tjetër që është nga ana vizuale, janë dritat, janë LED-et, ekrani, pra se si do ju duhet që të koordinoni po. Ngjyrë, për shembull, ngjyrën e bardhë unë deri diku dhe nuk e vesh dot. Për shkak të dritës. Pra janë edhe këto sekrete gjithashtu në ekran. Kemi këtë problematikën që tek studioja jon për shkak të ngjyrave e bardha krijon ndjegje me sfondin, domethënë bëhet njësh si të themi, në gjuhën më të thjeshtë për ta publiku. Dhe ne unë sot isha shumë e lumtur që kisha shansin të fishej një të bardhë, sepse do ndryshoja studio dhe ndryshim. A vërtetisht kemi armë që mençe me Krisën, me Jinxën, me Nuk e di se nëse ne rezonuam njësoj, sepse kur duhet shumë me dikë jeni të njëjtin gjatë si vale mendimi, apo ishte kostumografia që ne kemi edhe kostumografia e njëjtë, Miranda Dupi. Po, e kemi, të njëjtën e kemi. I lumtin Duart Mundja, është një dashuri. Është një dashuri, jo vetëm që kujdeset në mënyrë profesionale, është një nga emrat më të mirë sot në tregun e kostumografëve dhe stilistëve, por na jep dhe shumë dashuri dhe shumë rëndësishme. Dhe shumë energjike. Motivimi që ajo na jep në prapasken. Kam një pyetje në lidhje me energjinë e madhe pozitive, gjithatë energjinë e duhur që duhet të transmetojmë në program, qoftë ajo një orë gjysmë, 3 orë, sa e nevojshme është që ta kesh atë vetbesimin në veshje, që ti të ndihesh pastaj edhe mirë në shumë le të themi performancë. Mua personalisht më ndikon, nëse unë mendoj që nuk jam veshur mirë, edhe mua le që të gjithëve mund të më marrësh një firmë edhe të më marrësh shtëpinë. Po. Aq keq ndihem. Ja, unë do të tregoj një episod para pak kohësh, nuk ndihesha mirë. E ke parasysh ndonjëherë dhe ti vetë nuk je mirë dhe nuk e lëshon atë dritën tënde të brendshme dhe nuk shkëlqen në portret. Pikërisht. Vajzat i kemi të talentuara, vajzat e grimit, Miranda nga ana tjetër kujdes, atë ditë nuk ndihesha mirë. Dhe kisha një performancë, domethënë isha nuk e di, domethënë sikur isha empir. Sikur. Më vjen një mesazh nga babi kur mbaroi emisionin dhe më thot: "Elona si je? Të parë sot shumë të sikletosur në emision. A je mirë?" Edhe i dërgova mesazh babi, unë jam shumë mirë, jo, e mora në telefon, jam shumë mirë. Babi që kishte bënë këmishën. Ti thash ndonjëherë flokët nuk rrin mirë, ndonjëherë kostumi, xhaketa nuk ndihesh mirë. Ta mbyll telefonin pa dhënë përgjigje? Jo, e rëndësishme është ti jesh mirë, dashur, unë të pash shumë të sikletosur dhe thash, a je mirë me shëndet? Domethënë, kaq shumë e kisha reflektuar unë atë ditë, atë zymtësinë që nuk e ndjeja veshjen edhe po themi gjithë lukun tim në perfeksionin tim.
Në vajzat e kemi pak më me siklet, me ndoju. Me ishkuj, me qënë zërmali, ta që ka raste, duke qënë se ne bajtaka të veshura, mund tjetë... Po ne kemi flok, ne kemi buz, ne kemi sy. Një grim, po, dhe ndodhë për shumë, edhe më kam pasur rase, ku kam veshur në një veshë që nuk kësë të ndisha shumë rrhat, dhe më ndryshon shumë posturën e të qëndruar i trupit. Rje pak si më e ngrirë, nuk lëviz shumë. Janë shumë lëvizje të cilat ti i eliminon ato momente. U kam përshtypjen që kur ndihemi okay me pamjen tonë, edhe fjalët e di si dalin vetë? Është rrjedhin. Është shumë e vërtetë. Është shumë e vërtetë. Ka ditë që unë nuk ndihem dhe nuk jam më e bukur, a e di që modestisht hyjte ato vajzat e thjeshta me portretin me një portret normal. Po ka ndonjë ditë që mund duken sikur shkëlqej kur dal nga grimi, dhe atë ditë unë fluturoj në emision. E vërtet. Dikon shumë. Dikon dhe ngjyra, ka të bëjë ngjyra që ka dikush. Unë jam thënë Elonës, ngjyra jeshile sa e shikoj Elonën, jep një lloj rezatimi, i shkon shumë. Përgjithsisht ngjyrat i dua, edhe se duket edhe më ngjisen në. Është me natyrë, po. Disa ve prej, le të themi figurave, u shkojnë disa forma veshje apo disa ngjyra të tjera. Teksa jemi në përfundim, një mesazh të mirë për kolegët, kështu ja. Na iku. Sa herë që vini këtu? Fluturoj koha. Po na tërisni prapë se shijuam. Ne do ju vi me kafe me vete herës tjetër. Po, do ishte këmi mesazh. Tash nuk u ofron kafe apo? Jo, s'ka problem, me kënaqësi. Do të thënë ne treguam veten tonë që nuk. Absolutisht. Pija ime e preferuar është uji. Okej, në përfundim tani nuk fillon dhe vapa Alona. Uji. Duhet të jemi të hidratuar. Le ta mbyllim kështu si. Pas programit paguan Ermali, do i kem te kafe. Jam gati. Formë sugjerimi ose këshille, por edhe mesazhi, pse jo për gjithë kolegët e ekranit, çfarë do të sugjeronit për të qëndruar sa më thjesht. Edhe un besoj e thash këtë gjë personalisht, thjeshtësia mund të jetë. Personalisht do doja të jepja këshilla për kolegët e ekranit, sepse Ermal ti ma një rrugtimin profesional, unë pjesën time të karrierës kam të ndërtuar në backstage dhe është e parë që unë po provoj ekranin në kohë të plot, edhe unë jam në momentin që duhet të prez dhe të marrë këshilla, por me gjitha të qëndronit vetvetja, mos ndikoni shumë nga prirjet, nga ajo çfarë bërtet, nga çfarë uloret, edhe dëgjoni këshillat e profesionistëve, ata e dinë më mirë se çfarë është e duhur për ju. Gjithashtu edhe unë, duke qenë se jam e re dhe unë kam akoma shumë për të mësuar dhe për të marrë gjithashtu këshilla nga profesionistë, vetëm ajo që mund t'i them kolegëve është vishen dhe të sillen ashtu siç ata ndjehen më mirë. Nuk kam pse të dalin jashtë kornizave për hirin që tha dhe Elona, për hir të skandaleve, për hir të famës, edhe klikimeve që tashmë na kanë zënë dhe kërkohen kaq shumë me ngulm, po jo në mënyrë të shëndetshme, kështu që sa më thjesht, sa më bukur dhe më shumë energji pozitive, mendoj. Për cilin është okay. Për ta përmbyllur, ndonjë informacion i fundit se kush vishet keq më mirë, ka arti nga kultura. Se kemi një titull gati. Nëse mund ta marrim nga ana e ekranit, jemi okay. Pastaj nga ana e artistëve, normalisht artistët zhvishen pak më shumë në koncerte, këta janë që komentohen. Kush zhvishet më shumë? Deri tani paktën se nuk dua të bëjmë ndonjë deklaratë që të keq interpretohemi, por duke qenë se është në qendër të vëmendjes një personazh që realisht po e tregon shumë fizikun së fundmi që e kanë. On top form, është shumëtare e njohur Xhisela Mirtezaj. Por mua personalisht më pëlqen nga paktën sepse e ka fizikun e bukur dhe pse mos ta tregoj. Mori pozicion sa e pyete për showbiz direkt. Tani nis diskutimin. Kënaqësi shumë të kishim në program. Si edhe për lajmin, faleminderit, shumë sukses. Shumë faleminderit për ftesën. Rezatoni. Edhe shkëlqej. Faleminderit. Faleminderit shumë. Mirë me këtë energji të bukur edhe shumë pozitive kemi mbërritur në përfundim të programit me dy të ftuar shumë të veçantë. Që dy vajzat tona të Radio Televizionit Shqiptar, Krisën, ku e shifni në çdo ditë në stacionin Roz, edhe Elonën, e cila e shikoni me Andrin, kolegun tjetër, tek Jetë Shqiptare. Super kënaqësi. Ju urojmë një fundjavë të bukur, do të jenë temperaturat shumë të larta, shijojeni, niseni sezonin e plazhit, ne takohemi të hënë, si gjithmonë. Kështu që unë po e ndryshoj sot mirë, bukur dhe pozitiv, dhe mbi të gjitha relaksoni. Deri të hënën. Në nuk pafshim.